Teja Trifoni ditën e sotme shprehet ashpër kundrejt Luiz Ejllit, ajo madje bën një fjali fyese. Luiz, çfarë je ti? Njëri apo kafsh? Kur je njëri, atëherë pse hasi kafsh? Duke dashmë se të gjithë shtëpia e Big Brother VIP Albania është kthyer kundër Luiz Ejllit, mirë po, ai nuk e meriton të ketë këtë lloj negativiteti nga gjithë banorët. Meqense Teja Trifoni njihet si vajza e cila mundohet të flasë sa më natyrshëm dhe të mos ketë të tilla komplekse edhe për të folur budallëqe, ditën e sotme duket ajo se ka folur goja para mendjes dhe nuk ka logjikuar ashtu siç duhet. Andrea, fenomeni i TikTokut, ka bërë një koment për këtë gjë, duke thënë na e shpifët. Nëse keni mundësi, luani në të gjitha llojet e mënyrave, por mos bullizoni një njerëz.